Jemi përballë qendrës së numërimit në komunën e Mitrovicës, ku tashmë siç dihet gjatë natës së mbrëmshme me urdhër të prokurorisë u pezullua dhe më mirë të themi u ndalua procesi i numërimit për këtë komunë. Aktualisht brenda pamjeve që i shihni tashmë janë 80 kuti të cilat kanë mbetur pa u numëruar si pasojë e dyshimeve për manipulimet që ka mund të ketë ndodhur në këtë komunë. Deri më tani në fakt kemi pasur shumë reagime kryesisht nga opozita se ka mund të shfrytëzohet edhe treni bullgar, ashtu siç e quajnë edhe ata, ndërkohë që për gjatë minutave që ne qëndrojmë këtu nuk ka lëvizur asnjëri sa i përket përveç policisë së Kosovës që janë mosat shumë të shtuara, madje edhe neve si mediave nuk na lejohet që të hyet brenda. Sqarimi i KQZ-s se kemi parë të gjithë deri më tani është që kanë komunikuar me kompaninë e cila vetë i ka shtypur flet votimet dhe ka mund të ndodhë edhe aty një gabim. Po ashtu edhe nga Komisioni Komunal i Mitrovicës janë duke pritur një përgjigje nga prokuroria. Prokurori kjo që sipas Valan Pretenit pritet të dalë në një konferencë për media në orën 13, pra gjatë ditës së sotme. Deri në këto momente e thashë po e ritheksoj që brenda kësaj qendre të votimit nuk gjendet askush dhe sigurisht që pas konferencës për media në orën 13 presim se cilat do të jenë masat, a do të vazhdoj apo jo procesi i numërimit në Mitrovicën jugore.